Ndërkohë, pyetja e dytë, partitë politike kanë vazhduar edhe ditën e sotme konsultimet me presidentin e Republikës se takon datës së zgjedhjeve. Partia Demokratike ka refuzuar të shkojë në këto takime për shkak se ka deklaruar kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, se data e zgjedhjeve është përcaktuar. Në daljen publike ditën e sotme, antarët e Partisë Socialiste që patën takimin me kreun e shtetit kanë deklaruar se data 11 maj është sugjerimi i tyre për t'i lënë kohë edhe votës emigrantëve. Çfarë mendon Partia Demokratike për këtë? Për këtë Partia Demokratike është e sigurt që Harambego, e kam quajtur një herë dhe zotja hequn këtë fare ma, do përcaktoj atë që i thotë Edi Rama, por në rast se ekspertët tanë e gjykojnë se për kohë për votën e shqiptarëve jashtë vendi, ne nuk kemi kundërshti për të gjetur kohën më të përshtatshme, por të garantoj se Harambego, se tani për të zmuthuar lidhjen me Begon tjetër, njeri ven Bega i tjetëri Bego i nëshojnë të ambjemrat, po punë e tyre, së është mjermat e tyre s'janë puna ime, pra a ju cakton vetëm datën që i thot Edi Rama. Nuk kam, është, mos bëhemi një qesharak. Pesuri Televizion, kam dy pyetje. Pyetja e parë se takon asaj se çfarë ndodhi ditën e djeshme në diasporë dhe duhet të pyesja, po opozita përveç mosvite civile, aksioneve në parlament, do i përgjigjet majorancës edhe ajo me takime në diasporë për treguar forcën e saj mbështetëse? Pyetja e parë dhe pyetja e dytë, përveç protestave dhe aksionit tuaj këtu në brenda partisë politike, do të punohet në muajt apo njavët në vijim se takon edhe listës e kandidatëve, pra duke referuar dhe primareve? Po punohet njëkohësisht në gjitha planet. Dhe është e hapur për cilin do që dëshon të kandidoj. Shqiptar brenda dhe jashtë vendi që dëshon të kandidoj për Partinë Demokratike. Partia Demokratike ka filluar takimet dhe ka zhvilluar një seri takimesh dhe do vazhdoj me to jashtë vendi me shqiptar jashtë vendi, mbështetës, simpatizant, antar të Partisë Demokratike. Jemi shumë të kënaqur nga këto takime dhe do t'i intensifikojmë në të ardhmen.